Formando chamo fruto Allahu subhanahu wa taala. A resposta do nome dhomë. Jo, këtu nuk është borxh, por kjo është duhet edukat komunikimin me Allahun dhe Gjellar. Se këtu te Allahu subhanahu wa taala nuk kemi urdhën për të lavdruar, se fundi mund është i vetë lavdruar ai herët. Atë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që Islami interesant është obligimet tona ndaj pejgamberit alajhi wasallam kanë domethënë pesh edhe kanë argumente fetare më shumë se sa obligimet ndaj Allahut konkretisht ndaj tij, kuptimin e madhërimit madhërimit me fjalë të tij. Pse sa Allah është i vetë falendrum, i vetë lavdrum, s'ka nevojë domethënë një. Ama Muhamedi se nuk është ashtu, ai është njeri që nëse nuk e lavdrojmë na, ai nuk mbetet do, edhe pse emri i tij është Muhammed i lavdruar kështu me radhë. Përsëri Allah ka insistuar shumë argumente fetare që me respektu, me lavdru edhe me ndihmu atë, dhe normalisht dënimet për talljet ose për çështjet e tij janë më rigorose se për Allahun më gjëra. Andaj, von sharia Allahut është kufër, po ka mundsi pendim, por nuk ka dënim me vdekje për të qoshur. Ama sharia Muhammed asan ka dënim me vdekje, dëshpëndohet. Pse ka ndonjë demon se ka ndonjë Allahu është i madh, mund ta fal hakin e vet. Ama sa fal hakin e pejgamberit alayhis salam. Sa ai vetë mundet me mbrojt hakun e vet pejgamberit alayhis salam, pa mbrojt Allahu. Allah e mbron vetëm vetë, s'ka nevojë për kërkan, ai ke qartë. E këtu ka është interesant, e pra nuk ka në urdhën fetar që thotë kur të thotë Allahu më gjelat, të është kështu ose ashtu edhe. Sikur se ka për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam që lërgoj salavatin mbi të.